Në betejën me flakët, Shqipërinë nuk do ta ndihmojnë as kushtet atmosferike. Qielli do të jetë i kthjellët, ndërsa rreshje shiu do të shfaqen vetëm në zonat malore, por të pamjaftueshme për të shuar vatrat e zjarreve. Për sa i përket kushteve të motit, mbetemi kryesisht në mbizotrimin e kthjellimeve, ndërsa në zonat malore her pas here do të ketë prezencë të vranësirave të cilat do të krijojnë mundësi për rreshje të pakta dhe të izoluara shiu. Pritet që rreshjet janë në sasira shumë të pakta. Për fat të mirë, era nuk do të jetë fort. Kemi parametrin e erës që ka ndryshuar goxha nga mesjava e cila ka qenë një parametër shumë problematik për sa i përket territorit shqiptar. Dita e djeshme dhe kjo fundjavë ka si edhe një normalizim, një dobësim të shpejtësisë së erës. Meteorologu i Meteoalb Hakil Osmani thot se Shqipëria nuk do të preket nga indekti afrikan, që ka mbërthyer disa shtete të rajonit, por gjatë gushtit nuk do të mungojnë temperaturat 40 gradë Celsius. Zonat të cilat do të përjetojnë këtë rritje, po themi të ndjeshme të vlerave maksimale, do të jenë qarku i Elbasanit, ku përfshihet Cëri, ku Belshi, po ashtu edhe në më në jug qarku i Beratit me qytetin e Kuçovës dhe urën vajgurore do të kenë temperatura që do të regjistrojnë deri në afërsisht 40 gradë Celsius. Java e parë këtij muaji do të mbyllet me temperatura që në vendet e ulta do të shkojnë deri në 38 gradë Celsius.